What's up, Niels? Hello, welcome back, Nekanol. Tschüss, das ist ein paar Bette, die auch nur jetzt in der Post, genau, Video, Portage, ein paar Bette, die dir in Kanal tun. So, Podoina, tschüss, bestimmt erst ein Background, das hier. Podoina, mir auch also Cousinen, Podomene, Pritjes, Dekorimen, es ist ein Ort, aber schon PST, das spielt, und man kann ja sprechen, am Ort, da sind die, das Events, das ist gerade J, das sind. Er hat bei dem auch so komplett shit kaut in der Power, aber er hat mich halt so gekriegt. Kauf in der Mordpost. Schon bütje von Avin, kuchen habe ich Cousinen, kuchen habe ich Kauchat. Er hat das Taste, er bon Tina Home Tour. Ohne? Ja. Mas vorhin das Tina, kto, tschüss ich bin kto, Korridore in Hüri, ja. Er hat, tschüss beschini, tschüss Regal, wo ich konnte mit Cousin, apo? Ich habe ein Bier. Ich habe ein Maru. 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 Ich A tu kujesz maszyna te szawy, ale... Taka było nie kompanii, po? Nie chodzę, że ta nie ma, bo... Daszcie. Czy kiosz kuzina, kiosz Iszul. Po, kuzinę Iszul. Po. Ale czyż tu długa, jak na mor... The board met hint, czyż tu kina pozdziel ciew. Szukun plony, i kuzinę, są odbacza, że tu szukun plony na dultanie. Kto kina fryżydyrin? Freezing. Ich habe eine Gota. Aber du musst halt das gucken am Morgen, ne? Muss mir jetzt schon, ne? Dann ist schon. Mundasch vor. Stutz ist bestimmt, ne? Ich bin also, aber Cousine, ne? Am Morgen, der mobile Royal. Ne, pe. Ne, habo Edward. Edward, ne, habo. Okon Architekte, Architekte Plone, ich habo die Cousine, so kon, ich habo Edward. Schon, schon vorher. Ich bin Krüme. FaceTime. FaceTime, ich bin schon. Oh, ich habe Baba ja mal tja nie her, du musst na du kur sina kona tja mir bo planen de kuzines, wo a pet sa pet und alt perfekt. Das ist na tschüss na Ort der mobile Royale, du musst na lirim Baba tines, ich kann blene kuzin koso. Also tja schon tschina kapetschük na fon, a den schap du na mor lang koso. Er der kreit, du da musst na kreit im ponim ne kann bon koso. Ves mietet elektronike. Kuzines ich kann blene Javanita, ich kann du na da kto, se da per kto povetin shum. Ось вже в кому протечовано цього п'єр. Ось чисі матеріалі, ось матеріал. Ось кумімі щом і перфект, і шкільчуєш, пишені ректор. Мас, ось, кожина, джетки на пост чіф, сен банецьки на пост візлум. Ага. Я там його кажу, трет мат, що мамі все візлуме. Та ж кажу, що треба пер тепсія. Пер тепсія, чорне, пера. Екстра ком мірніс, що ж то тепсія, що мір. Elina, schon jung person kann bo, wo die Schuhe funktioniert great perfekt. Wo Schuhe great perfekt, so die Schuhe sind schon knast. Aber wenn er bei Kosovo, ich habe auch great planen, the great mehr mit mir und sagt. Elina, so spät nach Hause. Nur die Tasche, da nie ist bei Juve, die hat ihn erst am Morgen gekauft, die per Moment mit meiner Cousine. Just schade, die Schuhe bo, paar Monate mehr nur die. Nach Hause, da müssen Transporte bei Kosovo, es mit Dula Transport und duket. Und nun was hat, komm mal in die Nummer telefonen. Po, alle Transporte, alle Kreischka, po nun perfekt, da müssen nachher von, komm mal Zeiten, Zeiten, nimm mal die Dula Konto. Also, per nie mehr, as ne sal, no kopisch, da müssen nicht nach Post Cousine, nicht nach Post Mobilet, Mobilet, Tavurine Buke, Skarikat, as ne Gritje, plus, na kann ne Mure, mich dich tun, schwimmen. Hey, se, was du mit Cousine jetzt?
tash, si qa patim kërë, këto. Kja është induksion së kërë. Me që hok në posë, probleme jo kalzu. Normal. 6 minutë në 46. Ja. Normal, deri në majës kësh posë. A, ka thonë deri në majë më duket? Na këna porësit në 7 ure. Në Media Markt. Në 7 ure këna porësit e Media Markt, se krejt tjetë në kanë thonë nuk më në morë senë. Ja. Mjetët elektronike nuk mërën më orë dhejnë fund vitet. U shku tina ka vetë Mediamarkt, kanë thonë mërën një mujtë krejt i këto. Të shtu në shimë shumë. Të shtu në konë. Krejt ju në ordë. Krejt. O, veç e kjo jo. Kryesoria, shporeti që me zinë një jetë e shpia, nuk o orë. Edhe që ish përshirën i tashtë i këto, na nuk kena kërkun ku e ngrej ojrin. Ja. Edhe duke më një shporet. Dhe se vonuat pak një sekund. Nale e grejt këtu. A, krejt e këtu... Nale? Të elektrike se kena pe... Krejt mjetët elektronike kena mor pe firmes NEF. Këtu... Ta shtja është edhe një sen shumë interesant të furra. Se të më thonë furra është në lalë, të apëshin njerës. Edhe është të më thonë kure qilë dhe jere në vjen dhe i qëtu. Tani e ki pak problem du të me këshu a... Me këshu knej buken... Knej... Edhe tërë është një jetë perfekt, që është shumë logik, është edhe patente këtë në veç të këtë në boqë është të? Po? Qërë në njërës? Qërë. Edhe hindia komplet. Edhe mund është të umi nëri, tani qërë të ushë. Fura shumë më mirë. Edhe të përmi është. Dalopë, që është pishemi, krejt antibakterial, krejt sovren, në kena. Perfekt, qërë në këtu. Krejt. Dritat më ngëzë njërë, a? Dritat? Qërë. Dritat, do me thonë, për ambient në mbrojmjes, shkelqyër. Edhe që është pjo pëlqen njërë, që shkrujnë në komendit, a pjo pëlqen, se kina qef tash të me bo këto shumë e shumë recept me juve, se tash e kina venë. E dini, kina venë, mu e në... Lëjnë të që tu, unë e që tu. Munu me bo battle. Ti e onën të onë, unë e këne, e ta në këshqyën kë shpiton. Okej, bojna pite bash. Pite këmë fitu të, zinë e bo. Okej, vazhdojmë të... Ta është këtu tavolina bukës me karika, edhe këtu e këna blenë këso. I në mundu me shku si një gjyrë, edhe për një mellë këtu te për të mira, karika, të kopë në pëlqenë shumë, edhe tavolina shumë e bukur. Neherë tines, edhe nonës tines, nuk ka pëlqy një sen që tavolinë. O konë që ki rejthi, si gjëmë. Po, përshkon bukur përshkon. Një, përshkon. E këna ka bëdhë një pasyur që atë që më duke dhe që është... Edhe që i nga shkuna me stil në gjyrë argent, gjyrë zilver, i këna morë se edhe krejt dyrt i kanë argent brove në këto. Edhe janë si përhinta kështu. Dhe me thonë i nga shku krejt një stil. Këtu edhe dhumën e pritjes, i këna morë të një kompani tjetër edhe a janë pej. Po. Qërë janë njerë kuzhinën, komplet kuzhina fenomenale. Përshini? Super. Vazhdojmë. E ta është të vina në domë pritjes. Këto këna dhe i spak. Pritë se përdaj që këne eme. Hello njerës. Këna. Hajde më nga ta shpak njerë. Masë që ta është ju ftuf kua. Po në cimë pak me të episoj. Masë njerës ta është ju ftuf pa kua, e këna dhe i së në zemjën qëndërore që këna. Êshtë pi televizorit. Po për hejgore. E këna në zemjën me pitukëve në zemjën. Nëjse, qëtu mobilet që ta që ishinë i kina morë në Kosovë, i kina morë të mobileria Denis në Pejëm duke dhe këta. Të me thonë dhumën tavolinë e bukës. Me karika edhe kauqat komplet i kina morë atje. Dhe kauqat gjithë në orë me jasloka. Ta që këqyën një satë mirë jo, për një me bashkë që si ishne këna lypë dhe për një me shumë dhe bukë. Materiali të për një ngjyra, të për mirë, edhe ka të lloj ngjyre, tash na kena marrë qëto. Printe mi e kanë ble në Kosovë mshelt. Gotit zes. Gotit zes, edhe në gjemoni kanë ble afet. Ka u që ata e në pak matë mshelt se tonat. Po. Po. Qa është interesante këtu, mas pari duke në shumë bukër, më në shumë një me përshu e krejt. Po qa është shumë interesant që boba i hem, do me prish komën e vetë. Gjithë kosh gotë, jo. Jo në komët. Komët. Se do me thonë komët i kosh shumë jashtë. A më doken të mira? Po, doken të mira, po... Në rrujt pak këtë shetë njëre o nej. Qa këna morë tash ekstra këtë në dhomë, është që ke tavolinë se
e kena porosit njo edhe na patën thonë që vjen me një muaj që vjen. Në fillim na patën thonë me një muaj që vjen, apo? Tani na shkruajtën që vjen në 10 orë, qëta është të pohtohet. Tani kur pat me orë që është në 10 orë, na shkruajtën edhe që në mars vjen. Tani e kom shku, kom thonë falem djeqë. Tani Tina e ka refuzu, e ka anullu komplet, edhe e kena bëshu një kia një e për njëherë të gjojnë. Një e për njëherë, dhe sa të gjojnë anë një që na pëlqen tani ma shumë. Këtu e kena marrë një komot gjithë tonqët, amo këto kena me ndru, ju morëm tani edhe atëherë me vete, e kena gjithë një ma të mirë. Edhe që më pëlqen mu shumë, shumë, vazhë njëherë dritat. Po, që një njëherë së janë dritat që janë qështu shkojnë të poshta, përshemi, dhe më thonë janë interesanti që ishë. Ata është të janë Philips. Edhe mund është me si digitron, me onëru dritën. Ta është i zi cilën për nëroj. Ngjyren, ambientin për mbromi për shemull, nërot ambientin komplet bëhet të të ambient. Shikoni, tash, tash, edhe kja, edhe ndron ambientin. Ka uqat, këtë foto e vitë pa të akazua të në Instagram, i kom blinë Mymax, nuk duke dhe? Po, Mymax e kam blinë. Edhe e këna në gjithë që do një pashqyrë normal, së kun kja pashqyrë të heqë më plan, a mua dhe që shrotë të një mas mire. Puna më konë që këna lonë që të, Tine si ka vynë një pasqyre dikon me lonë një bodo ndjizimi dhe sene edhe këna pështet në qëtu se s'këna posa le ku me qitë edhe bashkë në pëlqej edhe këna lonë qëtu edhe shkon shumë shumë bukur me krejt ambientin e dhomës. Edhe këtu ka një ngjyrë këna bërë, tint, barbë, se edhe ditore të kanë qëto një ngjyrë në hint. Dhe me thonë, mërë ishë me shku, qa ne mërë ishë shku, në kuzhinë, po mërë ishë edhe me doshtë kënejmë shku në kuzhinë. Edhe tash dhe me thonë, apo shku këtë kohë vim të një 2022 të rëshim. Këtë rëshim 2022, po videot s'ka me mbaru si vjetë, se kena shumë shumë plonë tjera si vjetë. Por dhe do videot mirë. Shumë të mirë. Edhe kështu, po, qëtash edhe... Dhe ditë më duke qështu. Po, këna më rrë në Kosovë. Këna me shku në Bukë, këna me kënë Prishtinë, këna me kënë Pejë. Edhe po këna qefë so ma shumë njështë me takua. Se si në kënë që 3 vjetë ashtë goti. Kanë morë shumë video. Ta është i nejse këtu është në kvotin e parë që tu është kuzhina, këtu du me e pritjes. E këtu është një vici e vugël. Më nëshme dhe i dhe zdritën, ha, bravo. Që është tu e kina në katë parë. Yes, ka që kemë me drejt me këtë video, jo ka lëzumë pak që tash, që është në haro kvoti, por se këna pas shumë shtres, këna pas shumë obligime, këna pas... Dhe kanë ndullë dhe... Kanë ndullë në qënë sene. Po tash i në ratu pak, tash i në stabilizu pak, tash i në pak me kry rahat. E ata është vinë video qështë. Nëse ju ka përqy video, mos arroni me bo like, qëkurë një koment apë ju pëlqen qështë e kina vendodhës këtu krej kotin e parë, qështë pjo doke, qëkurë një edhe nëse keni dikosh nevoj për kuzhina dhe qka, më një me qëkurë aty një mojnë shumë super Eduard, krejt ekipi i mobile royale, mobileria Dainez, ato krejt ju një mojnë, edhe qka që kemi këtë video? Isha Allah ju ka pëlqirë. Edhe shqium se shpejti prapë në këtë kanal. Tani, i hën tjetër në shënë edhe lau në Gjermoni, e tani mas në ejna, në Kosovë. Kështu që, mu sarëm në abonu në këtë kanal, edhe shqium se shpejti. Tu.